U deshën më shumë se 3 muaj që Prokuroria e Tiranës të kuptonte që nuk mund të vazhdonte dot më me hetimet e ngjarjes së Rinasit, ku mbeti i vrarë krau i djathtë Emiliano Shullazit, Gilmando Dani, si dhe miku i tij të fundit, Muçi Shaljani. Hetuesit në kryeqytet kanë shpallur mos kompetencë për të vijuar me zbardhjen e ngjarjes dhe dosjen e kanë kaluar spakut pasi kanë dyshime serioze që vrasja buron nga një grup i strukturuar kriminal. Qartësia e krijuar pas hetimeve 3 mujore bindi prokurorin që ajo që ndodhi në aeroportin e Rinasit është tipikisht skema klasike një atentati mafioz, ku përfshihen disa persona duke nisur nga porositësit, organizatorët, informatorët dhe vrasit. Menjëherë pas ngjarjes policia zbarkoi në nikël të fushkrujës aty ku janë dyshimet që makina doli prej andej dhe andej hyri për të djegur më pas në fshatin Alil pas kryerjes së detyrës. U kontrolluan banesat e disa preemrave që gjithnjë kanë qenë subjekti kontrolleve të policisë pas ngjarjeve kriminale. E madje, policia e Tiranës nuk ngurroi të tregonte edhe një arsenal minash dhe eksplozivësh të gjetura pas kontrolleve në këtë fshat, të cilat i përkisnin Yllizallës, por që me shumë gjas. Ky do të ishte një episod krejtësisht i shkëputur nga masakra që kishte ndodhur, pavarësisht nuancave të uniformave blu për të bërë një lidhje të ngjarjeve. Kjo më tepër e konfirmuar nga analiza balistike e kryer në policinë shkencore. Ngjarja e 11 nëntorit do të ishte dramatike për sigurinë në vend. Dani dhe Shaljani ishin larguar drejt Spanjës që në datën 7 nëntor, por siç duket, autorët do të ishin pajisur me të gjitha informacionet për kthimin e tyre dhe orën e saktë. Automjeti i vrasësve ishte pozicionuar në rreth rrotullimin në daljet e aeroportit. Sapo sinjalizohen, ata spostohen disa metra më tutje dhe në momentin që makina e viktimave Mercedes-Benz del nga ambientet e aeroportit, vrasësit pozicionohet sikur të ishin përpara tabelave në një poligon dhe zbrazin Kalashnikovët. Automjeti i viktimave e pret rrethin në mes për mes dhe ndalon. Njëri prej ekzekutorëve, i pa qartë nëse detyra që kishin marrë përsipër ishte kryer, niset sërish drejt makinës, por i bllokohet Kallashnikovi. Një tjetër nga toga vrase i afrohet për t'i dhënë një pistolet. Vrasësi shkon drejt makinës dhe zbraz sërish disa plumba, këtë herë pak centimetra nga xhami i pasagjerit. Detyra e atentatorëve tashmë u krye. Dani mbeti i vdekur në vend, ndërsa Shaljani ndorroi jetë pak ditë më pas në spital. Qetësisht vrasësi largohen me automjetin e tyre Toyota Auris. Sot dosja ka kaluar në prokurorinë speciale, pasi ajo është kompetente për të hetuar grupet kriminale. Megjithatë, edhe në këtë rast do duhet presim. Një dosje ngjashme i ka kaluar spakut që në 2024 për masakrën e Dobraçit. Sot e kësaj dite, askush nuk është vënë pas hekurave. Mirë shikues dashur, ky ishte inserti për sa i përket faktit që tashmë Prokuroria e Tiranës ka shpallur mos kompetencën për ngjarjen që ndodhi në Rinas me 2 të vdekur, Muçi Shaljani dhe Gilmando Dani, ku tashmë çështja i ka kaluar për hetime të mëtejshme spakut, pasi ka dyshime që bëhet fjalë për një grup të strukturuar kriminal. Ne do ta trajtojmë këtë çështje sot dhe sigurisht edhe të tjera. Me 2 të ftuarit tan kam të ftuar Shemsi Prençin, ish drejtues i lartë i Policisë së Shtetit. Prençi, shumë faleminderit. Faleminderit ju, kënaqësi. Si dhe Ervin Karanxhën, avokat ish prokuror, shumë faleminderit. Faleminderit ju për ftesën. Megjithëse ju keni qenë pjesë e Prokurorisë Tiranës, po nis me ju bisedën, përse me kaq vonesë kaluan 3 muaj që Prokuroria e Tiranës të shpallte mos kompetencën për një ngjarje siç ishte kjo e Rinasit? Prokuroria e Tiranës ka bërë një sër veprimesh hetimore. Janë veprimet e para, por janë dhe veprimet tjera që ndoshta kanë pas nevojë të bëhen, sepse janë veprime të lishme nga pikpamja procedurale, pavarësisht se ka spaku, ka tjera ana, prokurori bën veprime procedurale dhe janë veprime të lishme, mbledhjen e provave. Në këtë fazë të hetimit, domethënë nuk ka pas të arrestuar, se domethënë ka qenë ndjekje. Prokuroria ka bërë veprime të njëpasnjëshme, domethënë nuk është se është dëmtuar prova, mund ta kishte spaku më përpara e ka tani. Provat janë marrë. Dhe policia e shtetit dhe grupi hetimor kanë mbledh prova. Pra janë mbledh prova në mënyrë të dinamike dhe ka rezultuar nga ana e jashtme e veprës penale, pra duke u nisur nga organizimi, roli i gjithkujt, mekanizmi i ngjarjes, është shmuar se jemi para rasteve të parashikuara nga neni 28 i Kodit Penal. Pra, pavarësisht se kemi të bëjmë me një vrasje, një vepër, domethënë është bërë një vepër, por kjo është kryer në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Pra kemi organizim të tillë, kemi, pra është vrasje me paramendim e kryer, është një vepër sepse ligji kështu parashikon që mund të kryen vepra në mënyrë të përsëritur ose edhe një vepër për shkak të mekanizmit të saj tregon që kemi të bëjmë një grup të strukturuar kriminal. Dhe ka çmuar, ka shpahur mos kompetencën dhe i ka kaluar aktet spakut. Regjia, të lutem, ma kalo pak video në plan të madh. Se dua të bëj një komentim këtu dhe do ta shohim pak dhe nga pikpamja
ligjore të kësaj video. Okej, ma stopo pak këtu të lutem regjia dhe ma kalon plan të madh. Pak momente më mbrapa nëse mundesh. Sepse kemi të bëjmë me një moment ku aty Karanja shfaqen 3 persona. Dhe në këtë moment, pra ti kemi praktikisht, nëse ma kthem pak momente më përpara, pak momente më përpara të lutem regjia, në momentin kur dalin nga makina që rreshtohen të 3 dhe qellojnë, s'ka problem, kthej video mbrapa se e kuptojmë bashkë. Nuk është problem. Pra, ne shohim që aty janë 4 persona. Janë 4 persona. Nga ky moment, a nuk kemi të bëjmë automatikisht me grup të strukturuar kriminal? A nuk e lexojmë ne që janë të... Pra, bashkëpunimi kërkon 2 persona. Sipas ligjit. Grupi strukturuar kriminal sipas legjislacioni kërkon 3. 3 e sipër. Këtu janë 3. Pse nuk kaloj direkt? Pse nuk vajti Spaku ta merrte direkt? Ka shumë i beson Spaku, se Spaku është parë që është, le të themi, pak skeptik kur bëhet fjalë për institucionet e tjera. I beson shumë punës tij. Në rastin konkret, ka qenë prokuroria e rrethit gjyqësor ose prokuroria e jurisdiksionit të përgjithshëm e cila ka bërë veprime hetimore. Janë bërë veprime në mënyrë, siç e thash edhe në fillim, janë bërë veprime të lishme, pra në prova. Dhe është në këtë fazë të hetimit të shmuar që të procedohet. Veprime janë kryer. Pra janë kryer, ndoshta ka pasur vetë ngjarje, ka pasur dinamikën e tillë që ka qenë prokurori i gatshëm që e ka ndjekur dhe për efekt shpejtësie dhe për efekt të marrjes prova në mënyrë sa më shpejt, edhe Spaku ka prokurorët është e vërtet, janë prokurorët e krimit të organizuar, se ata i marrin raste të tilla, sepse kjo është sektori korrupsion dhe krimit të organizuar. Megjithatë, mendoj që është në fazën optimale dhe në fazën e saktë për të shpahur mos kompetencët dhe për t'i kaluar aktet. Pavarësisht se kanë kaluar 3 muaj nga ngjarja, kryesorja ka që janë bërë veprime hetimore dhe dosja nuk ka qëndruar në sirtar. Janë prokurorët të seksionit veçantë që merren me krime të rënda, të cilët kanë eksperiencë të posaçme lidhe me krime ndaj jetës dhe shëndetit. Është një seksion i posaçëm i cili edhe në drejtorinë e policisë qarku të janë është një seksion i posaçëm që i kushton vëmendje të veçantë veprave të tilla. Marrja e provave është diçka pozitive, pavarësisht se në këtë moment është kompetent Spaku, por edhe provat e marra nga prokuroria e shkallës parë e jurisdiksionit të përgjithshëm, ligji procedural parashikon që janë vlefshme. Të specializuar janë këto fushë, duke qenë se kemi grup strukturuar kriminal, i kalojnë akte. Pra nuk ka një pengesë për sa i përket provueshmërisë. Ne urojmë që kjo ngjarje të zbardhet, të dalin autorët e drejtësisë para drejtësisë, por kërkojnë veprime hetimore sepse kemi të bëjmë vepra penale të kryera tashmë të dyshuara në kuadër grupit strukturuar. Domethënë nuk kemi në kuadër një dyshimi, por kemi një akuzë konkrete, pra kemi një regjistrim për veprën penale, sepse nuk jemi ndjeni nëse ka, domethënë mund të ketë indicie të dyshuar, po të ketë emrat personazh të regjistruar në regjistrin e veprave penale nuk kemi. Dhe kemi grup strukturuar kriminal. Ky moment mund të shërbejë Spaku hetimet nga Spaku, por veprimet procedurale të marra nga sektori i posaçëm, që është sektori i krimit ndaj jetës shpejt, që janë prokurorë specializuar, por është diçka pozitive. E qartë. Domethënë nuk është dëmtuar hetimi ose si në pasoja. Përkundazi, prokurorët e specializuar me oficerët që kanë bërë dhe veprimet e para, hetimore ja çojnë dosjen e plot Spakut që ta ketë më tetë dhe punën për zbulimin e autorëve të veprave penale. Karanja, faleminderit. A tregon kjo Premçi faktin që Prokuroria e Tiranës duket se i ka shkuar, le të themi, ndoshta autorëve dhe porositësve, organizatorëve shumë afër, tash i thotë shiko se këta janë, por le të merret Spaku tani e tutje. Mund të jemi në këto kushte, referuar edhe kësaj që tha Karanja, që ka kryer gjitha veprimet hetimore Prokuroria e Tiranës. Domethënë, referuar kodit procedurës penale, organet e drejtësisë, qoftë Prokuroria e Jurisdiksionit të Përgjithshëm, është brenda afateve ligjore. Pikpyetja është që a mundët që prokuroria të kishte dhënë zgjidhje problemit më shpejt, duke vlerësuar mekanizmin e vrasjes, vendin ku është zgjedhur vrasja, mekanizmin e vrasjes, subjektin ose objektin, më mirë, objektin që ka qenë për të vrarë, kuptohet se Gilman Danin nuk mund ta vriste çdo kush. Do ta vriste një grup i strukturuar për larje së hapësh, pra vrasje me paramendim. Duke analizuar gjitha këto,
Prokuroria e juridiksionit përgjithshëm i ka pas të gjitha mundësitë për të dalë në një konkluzion shumë më shpejt. Por nuk do të thotë që ka shkelur afatet ligjore. Jam plotësisht dakord me prokurorin, i cili me të drejtë thotë që përtej veprimeve të para procedurale të kryera në vendngjarje, janë kryer dhe veprime të tjera hetimore për të hedhur dritë. Me kë kemi të bëjmë, kush janë kundërshtarët dhe kush janë ekzekutorët. Dhe rrethanat e hetimit kanë quar që nuk kemi të bëjmë me një vrasje të thjeshtë, normalisht me sy ti mund ta kuptojsh, siç e ka kuptuar çdo qytetar, që vrasjen e Gilmandanit në Rinas, në atë formë, në rreth rrotullim, me 4 persona që turrën me automatik në dorë, do të thotë që e ka bërë një grup i organizuar. Pastaj klasifikimi në bazë të normave dhe rregullave, që kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal, i është dashur kohë edhe për të bindur veten, por edhe për të bindur spakun që ky material, kjo ngjarje, ju takon ta hajtoni ju për me tutje. Normalisht kur kalon një dosje nga Prokuroria e Juridiksionit Përgjithshëm tek spaku, kalon me një relacion i shoqëruar me një relacion të hollësishëm mbi vendin e ndodhjes, mbi vendin ku ka ndodhur ngjarja kriminale, ngjarja që ka ndodhur, personi, domethënë njohja një përshkrim i hollësishëm i personit që është ekzekutuar dhe tjetër që është plagosur kohë jetën me tutje. Pra, i bën një rezime të qartë edhe viktimave, edhe grupit kriminal që ka vepruar për rrethanat dhe mënyrën që si kanë kryer ngjarjen kriminale. Dhe pastaj i jep edhe konkluzione. Sipas nesh mund të ketë vepruar ky grup ose ai grup. Pastaj për të hedhur dritë, për t'i kthyer këto hetime në provat pa kontestueshme, do t'i duhet spakut ndoshta edhe shumë kohë, por një farë orientimi, sepse prokurori e di shumë mirë kur fillohet procedimi penal në një vendngjarje, hidhen ide mbi mundësitë dhe pamundësitë. Dhe ngrihen disa versione. 5, 6, 7, dhe eliminohet ai më i pamunduri gjatë rrugës eliminohet, nuk e ka bërë Andi Boro. Dhe nuk e ka bërë filani, dhe duke shkuar do futet në dyshën e fundit që rrethanat dhe mundësitë është që ta ketë bërë ky grup kriminal dhe ky grup kriminal. Pastaj synohet në identifikimin e personave, sepse sipas meje nuk është e vështirë të identifikojnë ato persona që kanë marrë pjesë. Pse? Pse shikon domethënë kaq të thjeshtë, po themi nga pikpamja hetimore? Sepse janë të filmuar. Janë të filmuar dhe mund bëhen eksperimente hetimore pafundësisisht me qëllim që të shkohet tek autorët e vërtet. Prokurori ka një eksperiencë shumë gjatë në fushën e hetimit dhe e din se si bëhen eksperimentet hetimore, krimi identikiteve, edhe shkurja drejt një mënyra e ecjes, personat e dishuar. Pra, është e mundur që nga një rreth shumë i madh personash të shkohet te një rreth e para të shkohet ke një grup kriminal dhe pastaj ka përdorur si vrasje me pagesë etj. Sepse dihen pak a shumë policia dhe prokuroria. Policia mos ju direkt në nikël. Domethënë, ka bërë kontrolle tek disa persona të cilët historikisht kontrollohen. Këto janë dyshimet paraprake. Po ka shkuar atje në proces verbal kjo. Kur mblidhet rrethi, pastaj mund të shkojmë tek personat dhe dihet sepse policia e shtetit shqiptar në mënyrë të veçantë spaku tashmë e din shumë mirë nga zbardhja e disa ngjarjeve, e din se ky grup kriminal kë përdor si vrasës me pagesë, ku peshkon dhe rekruton. Parë në këtë këndvështrim, po gjithsesi domethënë e rëndësishme është që tashmë kjo ngjarje shumë e rëndë kriminale e ndodhur në vendin e konsideruar si vendi më i sigurt në pikpamje të sigurisë, sepse atje veprojnë, ne kemi diskutuar edhe të tjera, mbi 5-6 lloj policish, strukturat të policisë shtetit, të shërbimit informativ shtetëror, të siguritive të ndryshme, të shërbimeve të zjarr fikse e tjerë. Dhe në një moment të caktuar u gjetë zhveshur një rajon, hyrja e aeroportit të Rinasit, u gjetë zhveshur nga gjitha shërbimet e policisë dhe ishte në dorë të grupeve të kriminale që lanin e sapet mes njëri tjetrit. Kjo është një shqetësim për shtetin shqiptar. Kurse për prokurorin tashmë për spakun,
Do t'i duhet të hedh dritë mbi këtë ngjarje, sepse vërtet është një ngjarje që është kryer në mes të ditës me gjaktësinë më të madhe, duke përcaktuar më parë edhe rrugët e lëvizjes për t'u larguar. Pra çka do të thotë që në çdo pikpamje është studiuar gjatë regjimi i shërbimeve të gjitha llojeve policive në Rinas dhe sepse dhe ata nuk e kanë patur në dorë që ta bënin në orën 2 apo ta bënin në orën 3, do ta bënin në orën që vjen avioni. E kështu informacionin sakt. Pra e kupton? Pra në këtë këndvështrim ata kanë gjetur gjithçka.